Do të keni këtë vit bashkëpunim me Ingrid Gjonin? Nuk e di, për 4-5 ditë unë do dalë me një këngë time njëherë, se u bën 5-6 që... U bën shumë, fakë, shumë. Nuk më ka lënë rralli Ingridi me bën një këngë vetëm, po unë e kam marru këngën e re, ashtë në përfundim, ashtë duke u montu pjesa përfundimtare e klipit, e ndoshta dhe nga data 10-12 do a hedhi. Normalisht që me Ingridin nuk e diskutoj për jo, sepse kemi punu mirë, kanë pas sukses këngët, kështu që kur kanë sukses, pse jo?